Përshëndetje miq, ndodhem mes një parajse, mes natyrës, mes gjelbërimit. Kjo bukuri që ndodhet pas krave të mi, kjo lugin, e ka emrin Kurdari. Është një fshat që ndodhet në Suç, në bashkinë e Klosit. Është një fshat shumë prodhimtar. Ka qenë para 90-s, vazhdon të jetë sot, punojnë të gjithë, s'ka tokat pa punuara. Sepse këtu prodhohet çdo gjë. Njerëzit i kanë duart e arta dhe Zoti u ka falë këtë natyrë të bukur. Natyrë që po vihet në pikpyetje, pasi uji që ka prodhuar këtë gjelbërim duan ta marrin, ta fusin në tub e me të prodhojnë energji elektrike. Pra më thjesht dhe më shkoqur. Është dhënë një leje për të bërë hec dhe burimi vetëm i ujit që ka prodhuar këtë jeshillëk që sa shikoni ju, domethënë sa të hasyri. Gjithçka zhduket nëse merret uji, nëse futet në tub. Ne banorët i kemi parë në protestë, kemi ardhur me ta, e kemi diskutuar, e kemi denoncuar këtë vendim të qeverisë që shkon në dëm dhe në kundërshtim me interesat e popullit. Jemi rikthyer për të marrë vesh çfarë po ndodh me këta banorë, çfarë po ndodh me investimin që rreket marr ujin e vetëm dhe burimin e vetëm të zonës. E nuk është vetëm fshati Kurdari, janë 5-6 fshatra të njësisë administrative Suç që preken direkt nga marrja e ujit. Por do flasim dhe për potencialin turistik. Në këtë krain kaq të bukur, nuk mundet të lihet pa bujtina. Ka edhe liçene akullnajore magjepse që ndodhen lart. Të gjitha vjen pikpyetje nëse merret uji. Tani un kam mundur të marr disa prej banorëve. Shumë faleminderit banor, shumë faleminderit që jeni me mua sot. Takohemi sërish. Juve ju ka falë Zoti këtë natyrë, që s'do koment. Keni filluar një betejë, para 2 muaj ishim këtu, duam të dim çka ka ndodhur nga ai moment deri më tani. Na kryetar. Ka pas shumë zhvillime. Mbaj pak afër lutem. Ka pas shumë zhvillime gjatë këtyre kohëve. Por gjë më e rëndësishme që besoj kemi bërë dhe kemi arritur është që jemi drejtuar tani drejt gjykatës administrative të shkallës së parë në Tiranë. Keni bërë kallëzim si qytetar apo si bashki? Kemi bërë kallëzim nga banorët. Po? Dhe ditën e premte me datë 26 shtator kemi gjyqin e parë. Vim në gjyq me ligjet që ta miratojnë dhe prap Agjencia Kombëtare Përkatëse që e ka detyrim të paraqitet sepse ka marrë vendimet mbi këtë çështje nuk paraqitet në gjyq. Domethënë ku mund ta gjejnë të drejtët banorët përveç se në gjykat, edhe me ligjet që ta miratojnë. Cila agjenci mungoi? Agjencia Kombëtare e Zhvillimit të Territorit, që është dhe organi kompetent që ka dhënë lejen përkatëse të shfrytëzimit të ujit dhe të ndërtimit të hidrocentralit në fjalë. Konsultimet që janë bërë nga firma janë konsultime të gabuara, të pa bazuar në ligj, por që gjithsesi nuk e superojnë konsultimin që duhet të bënte Këshilli Bashkiak. Këshilli Bashkiak e ka shkelur ligjin duke mos e realizuar konsultimin përkatës që ligji ja kërkon për të marrë vendime të kësaj natyre kur jep në përdorim apo në pronësi prona publike, siç janë fondi pyjor apo gjithë çështja e përrojtë të ujit. Nga këtu, nga kjo mrekulli dhe kjo bukuri, nga kjo parajsë, cilën edhe ju e quajtët. Një tillë është, nuk po i shtoj asnjë gjë, nuk është se po flas për super. Thirrje gjyqtare se cila e ka përsipër këtë çështje gjyqësore. Të mos mjaftohet vetëm në anën e dokumentave, por të shohë edhe anën reale dhe të vërtetë. Pra ju i kërkoni gjyqtares që të mos jetë vetëm juriste, por të sjellë ekspert që shohin terren realitetin. Sepse kjo nuk është vetëm çështje e ujit, po nga uji vjen jo vetëm jeta, po gjithçka. Ka pas reagim, kryetar. Ka reaguar dikush, se shumë e kanë parë atë emision. Madje mund të them që ka qenë një nga emisionet që ka pas një shikurshmëri jashtëzakonisht madhe. Dhe pyetja është me drejt, nga më i madhi,
deri tek më i vogli që është në qeverisjen vendore, që është kryetari i bashkisë, apo instancat varura prej saj, që kanë direkt lidhje me projektin. Ka patur reagim? Reagimet kanë qenë, por tani reagimi më i rëndësishëm është i gjykatës. Ajo është përballë juaj. Po, e cila duhet të vendos, domethënë që t'japi të drejtën tyre banorëve të cilët po e kërkojnë. Ne pasi ngritëm pa dinë, kemi bërë edhe një takim me avokatin, i cili ka qenë këtu, domethënë në territor, dhe në atë ditë janë mbledhur afërsisht 700 e sa persona cilët kanë firmos, kanë qenë prezent për me i dërgu gjykatës tip peticioni, që ne jemi të gjithë kundra. Banorët janë mbledhur të gjithë në zonë, ja ku i kemi, me firma, të gjithë kundër. Të gjithë kundër. Imagjinoni sa banor mund të ketë një fshat, të gjitha familjet kanë firmosur kundër hidrocentralit. Pra ju i keni këto 700 firma. Po. Shumë bukur. Ja keni dërguar kryeministrit? Ja kemi dërguar gjykatës. Vetëm gjykatës. Po kryeministrit, meqense është individi që mund të eliminoj të gjithë rrugën e gjyqësorit, sepse një vendimarrje administrative e ç'bën atë që është bërë. Do që thotë ky janë të datës 19 gusht. Të 19 gushtit. Po, ja, sa t'jap 2 minuta. Po. Për sa i takon problemeve të ujit, kurdaria e ka ngritë zërin. Jo vetëm këtu, por deri te kryeministri. Në 2020 janë bërë 3 dëgjesa publike. Në 2018 një dëgjes publike morën pjesë 19 veta. Nuk kishte njoftim popull, se kështu ishte organizimi i asaj kohe. Nga këto, 12 veta kanë deklaruar me shkrim dhe me gojë që jemi kundra. 5 veta kanë qenë pro, 2 kanë qenë nën moshë 14 vjeç, e dikush ka firmos për ata nuk kanë qenë prezent. Pasi ka leja fati këtyre firmës, kërkoi një dëgjes në 2020. Edhe u zhvillu një dëgjes aty sipër rezervarit, ku morën pjesë mbi 500 veta. Aty e ndingjum atë firmën mashtruese. Dhe e përzut. Edhe se pas dhe pamje e dëgjum, pastaj i thamë ne nuk pranojmë. Po. Hiku. Në 2022, në vitin 2022 zhvillohet një dëgjes tjetër, vjen ai Muceku këtu. Edhe aty shumë më mbledh edhe aty, edhe gjithë burra, gra, me të gjithë me një za, i thamë nuk të pranojmë. A kjo është protesta me mlef, që kam parë unë? Kjo është. Që i thoni ik. Aty kanë firmos 705 banorë. E kuptoj. Njësh dyshi. Këta kanë bëjnë diçka njësh dyshi, janë kanë lutopi njëri tjetër këta. Se janë të njëri tjetër edhe këshon marrëdhënie misore. Segmente. Pra është ai peticion që ne kemi publikuar. Po, 2 peticion. A janë 2? Tani. Një në 2020, duke parë se këto nuk e çajnë me popullin, se populli mbi 99% është kontra. Këto sa ju ca dëgjesa të tjera formale, sa jesa, jo dëgjesa. Po ku i bën ata me çaj njerëz? Tek kujtina Çeleku, mbledhen 13 veta, 14 veta, hangrën e pinë. Më në fundu molën ata firmat. Aty kanë firmos njerëzit pas një lloj, nuk kanë ditë për çfarë kanë firmos. Pra kanë hangrën, kanë pi, kanë hedh firmat dhe sa jesa quhet dëgjes, ndërsa dëgjesat reale që janë zhvilluar me prezencën e nënkryetarit bashkisë, sekretarit bashkisë, administratorit dhe kryepleqve, nuk janë marrë parasysh. Pra nuk e pyet kush këtë. Prandaj ne jemi, ato nëse janë burra, le të hinë këtu të mblidhet populli, nëse ata fitojnë mbi 50 plus 1%, le ta gëzojnë. Por mahamendja 99.9%, vetëm 1%, ndoshta 1%, edhe ato me krahmarrje me kështu, se uji është jeta, afrimmarrje. Pra ju jeni të bindur që përveç atyre me 14-15 veta nuk ka dëgjesa tjera? Jo, nuk ka. S'ka dëgjesa. To i kanë sa ju, to i kanë marrë shumë tek njëse besosh në tyre. Bile disa kanë firmos që nuk kanë të bëjnë me ujë këtu, kanë kanalin në kloset poshtë. Do të thënë ka dhe njerëz të cilët s'kan lidhje fare me s'kan lidhje fare. Nuk i impaktojnë. Ka njerëz të afërt ty të besueshëm firmos këtu se për çfarë ka firmos ai nuk di. Bile një person që ka firmos
Na thot kësa radhe, pse s'vini këtë firmosim kundra, po ti ke firmos pro. Po gjore dhe kam qeni dehur atë ditë, thot. Unë nuk kom ditë gjënë për çfarë kam firmos. Tani, nëse gjykata do ta konsideroj veten vërtet e pavarur, me 100% të drejtë të japi këtij populli. Punëtor, që me të drejtë të gjithë thonë, jo vetëm këtu, por gjithë rrethi i matit, që kurdaria shquhet si hambar i prodhimit bujqësor dhe blegtarare. Ma në tregun e qytetit Borretit, por në qëse na merr ujë, do shuhet ky emër. Që e meriton kurdaria. Pra kurdaria nuk meriton një ndëshkim. Për ta ashtu ujë. Kurdaria meriton një mbështetje të fuqishme institucione shtetërore, se është vendi më i bukur, një njerëz më punëtor, më të besueshëm, më të mikpritca. Pra nuk e meritojmë atë ndëshkim ne. Të vi një firmë të tallet me ne, të na provokojë populli i kurdarisë, nuk do ndodh kjo por. Unë kam besim se do të zgjohet edhe gjykata, do ta tregoj veten si e pavarur e të japit drejtë këtij populli. Unë nuk e di, para ca ditë dhe kryeministri u shpreh kundra ndërtimit të mini hecave këtu. Po, ai tha tekstualisht të fjalë tha. I ka thënë ai, po duhet të kthehet në vepër kjo, duhet ta ngjojnë kryeministri. Kryeministri nuk i di gjithat ndoshta, sepse janë ato. Po mirë thuaj kryeministrit, ato që s'di ai. Ja kemi thënë, nuk e di nëse i ka marrë ato peticione që ja kemi dërguar në mënyrë zyrtare, jo kështu letra dore. Nuk keni marrë përgjigje? Nuk kemi marrë përgjigje. Kjo është e keqe, që kur s'merr përgjigje tani ngrihen pikpyetjet. Shkon atje ai bordi çat quhet atje në Lezhë. Nuk ka marrë pjesë bashkia, i jep licencën ajo Gerta Lubonja. Është mësuar, nuk. Kush është Gerta Lubonja? Është kryetar atje? Ajo është e këtij bordit të ishëm Erzen Mata, ku di si quhet ajo. Po, bordi ujit. Edhe nuk merr pjesë bashkia as, nuk ishte njoftuar bashkia. Kështu thonë këtë bashkisë. Tani bashkinë a e keni më me vete a se keni më me vete? Se kemi pas asnjëherë. Ne kemi popullin me vete. Bëmi popullin e diun se u kam pa masivisht. Asha. Ne kemi popullin. Po, Kështu ja. që nuk e meriton ndëshkimin, meriton mbështetjen. Do kthejmë prapë kryetar, se do flasim prapë. Faleminderit. Atëherë përshëndetje, unë quhem Milazim Istuna, kryetari i fshatit Kurdari. Historia jonë është e ka hershme në lidhje me këto. Po do të ndalem më pas për to. Fshati Kurdari edhe ose njësia Suç është njësi e cila, po mos gabojmë, ka rreth 100 hektar të mbjellë vetëm me rush. 100 hektar rush? 100 hektar, afër 100 hektar të mbjellë me rush. Në fshatin ton prodhohet çdo gjë që ka dhënë natyra. Në fshatin ton jo nuk bëhet vllaf për drithra e për grur. Rush, kivi, mohet të gjitha frutat që edhe ullin kanë thënë mua. Edhe ullin me pakic, nuk mund të hynë, por të gjitha ka një klim shumë të bukur që ja ka fal natyra dhe Zoti. Fshati jonë për pozicionin ton ka edhe disa kulla që janë perë. I kemi filmuar ca kulla guri. Po të sa vjeçare janë ato kullat? Ata janë 100 sa vjeçare. Pse si keni bërë bujtina ju ato? Ne nuk kemi bërë bujtina se tuk pasit frikën e këtën, se në qofë se ato, lartë qofë dhe na morin ujnë, ne Zvir më kush. Tu do t'jetë fshati braktis. Se po hiku ujë, s'ka jetë. Pa ujë nuk ka jetë. Lidhje me këta, ujën thamë i bëj një apel qeverisë, se në fshatin tonë edhe në njësin tonë, në njësin Suç, është dhënë investime të mëdhaja nga Bashkimi Evropian edhe nga AZBR-ja. Në fshatin tonë është ndërtu një bujtinë. Aha. Që vinë turista. Pse me lekë të AZBR-s është bërë? Me lekë të AZBR-s. Edhe vinë turista nga gjithë anët e botës. Në fshatin tonë ndodhen në malin e Balgjajt, ndodhen 500 akullajor, të cilët grumullojnë rreth 700.000 metër kub ujë. Tani, këto liçenet akullajor, a aksesohen dot nga turistët, për shembull me dashur me shku atje, a shkohet? Po, shkohet. Nga kjo rruga e ngushtë këtu? Nga kjo rruga edhe këtu, nga këtu është Po e rrugë e shtruar?
Jo, është shko makina frustrata. Shkon frustrata. Është e hapur kështu, kuptohet se ashtu. Po ne kemi një sipas të dhënave që edhe të kryetarës së bashkisë që është futur tek rrugët e bardha, inshallah, do të ketë prioritet. Nga këtu është 16 kilometra. Aty në Pagjaj është një vend, po të shkruash një vend që është të manit me e pa. Pavarësisht se dëmtimet që janë bërë si gjithë Shqipërinë, pyjet e këto. Por, mu nuk ma do mendja se qeveria, kryeministri, ministra përkatëse do të mbyllin syt edhe dhe të thonë, okej, që të bëhet kjo batërdi. Besoj edhe ato, në qoftë se e kanë shuat firmë, po ata nuk e di se kush është Balgjaj, çfarë perspektiva shka, kush është fshati Kurdari, çfarë prodhime shka fshati Kurdari, se në fshati jonë bën gjithë rrethin e matit. E kuptoj, nëse Belinda i ditë sa gjëra se ka qenë këtu ke ju, po Belinda ka qenë, po ka qenë vetëm për takime, nuk ka pa ajo. Nuk ka pa. Ka pa bujtina, ka pa dhe intervista në një vresht. Mua habia më e madhe që nuk e konceptoj është si kanë lëshuar leje mjedisore. Sepse leje mjedisore që të lëshosh në këtë zonë për të marrë ujë, do guxim pas. Mu ma do menja ajo do tjetë një lapsus. Nuk me është, po kam besimin e plotë se ajo nuk do të ndodhë. Që ose, me të vërtet, edhe drejtësia do tjetë sakt drejtësi, edhe do të shofi me përparësi, edhe dokumentacionin që kemi mbledhur ne. Ta qojmë edhe me filmimi se çfarë fshati është, çfarë prodhime shka, sa investime janë dhënë. Këtu kene janë dhënë investime, kanë fillu me traktora, kanë fillu me për vreshtat, subvencione për vreshtat, për blektorin, e për ashtu. Në qoftë se ne, kjo qeveria, ose qeveri tjera, na i kanë dhënë këto, pse na i kanë dhënë? A me zhvillu e të rrim këtu në fshat, apo me mora ato leket hikin, ato lek të shkuar kot. Besoj, që nuk do t'jetë okej për të bë. Uroj më të mirën, sepse tani... Besoj, gjithsesi. Tu pas keni ca fëmijë ju këtu, i pas keni. Po, keni. Hajdeni fëmijë këtu mbrapa meje. Hajdeni këtu mbrapa meje. Hajdeni. Te këta i kemi syt. Janë dy fëmijët e mi. Mashallah, ti kesh me jetë. Po na morën ujë. Edhe vinë me... Ti kesh me jetë. Api mikrofonin. Përshëndetje. Unë quhem Sabri Burrelli, ish punoj në komune, ka 3 vite në pension, inspektori shërbime për 12 vite radhës. Ku marr i pa përgatit deri nga puna me gjysmë shapkash. Edhe jam modest. Kënaqësi për njeriu e punës gjithmonë respekt. Jam modest. Maksimal. Edhe tani unë lidhem me headset. Unë kërkoj pa e pa shumë komente që shteti që në profesione, shteti ligjor të respektoj ligjet që ka mirë ato vetë. Ai po shkel ligjet e veta me të dy kampë. Çfarë po shkel? Po shkel. Kushti numër 1 i kësaj është dëgjesa publike që duhet ishte bë, ose ne kemi bë, se ka marrë parasysh, ka bë dëgjesën e vet formale edhe dëgjesa publike. Shtëpia fillohet nga themeli, jo nga çatia. Okej, dëgjesë nuk ka. Që s'ka bë. Kryq. Tjetër, çka ka? Dëgjesa publike, ky ujti është pronë publike, para se me qenë pronë shtetërore, pronë publike. Ka ekzistu, ky popull autokton, ka ekzistu prej mira vitesh në këtë vend. Shteti shqiptar o kriju në 1912. Kjo pronë publike. Ne shteti duhet të na mbroj pronën, jo të na mori pronën. E kuptoj. Atëherë kushti numër 1, ky sipërmarrës privat. Kjo firma Doma. Kjo firma Muceku, bashkë me përfaqësuesit e bashkisë, duhet ishin ardhur pranë këtij popullit, kishin bërë dëgjesë publike. Ku e kanë bërë dhe me kë e kanë bërë? Këtu është shkelje ligjore. E kuptoj. Shkelje e madhe ligjore që këtu skapset, këtu i thotë kryq, ati njeriu se skapse di këtu. Ore burim tjetër përveç këtij, a keni ju? Shif tani këtu. Unë me që kom punu 12 vite radhës, inspektori shërbime e njoh këtë punë në detaj. Po? Këtu ka burimet natyrale, plus 3 liqet të shfrytzueshëm akunajor, që janë bërë me dikë artificiale, nga baballarët tonë, nga nënat tona, kanë shku zhavori, rana kanë shku atje, kanë shku me kuaj. 16-20 km kanë shku me kuaj. Është rezervë ujore 600-700.000 m3 ujë, plus një rezervar që ndërtu në sistemi që shkoj 500.000 m3 ujë, 1.2 milion rezervë ujore.
plus burimet natyrore. Këto janë për të mbajtur Po, të zonën, këtë në territorin, zonën, 100 hektarë. Këtu janë 5 shatra. 5 shatra. 1100 hektara është e punueshme. Këtu A, 1100, po 100 janë vetëm për vetëm vreshta. Vetëm vreshta thashtë, të ka besu. nga ky ujë 1204. Pra, Na falni, 1204 hektarë. nga ky ujë, nga rezervat ujore, liqenjt akullnajor që janë me diga artificiale, Aha. plus rezervojnë e Kurdarisë që janë 500.000 metër kub, 500.000 metër kub ujë janë 1.2 milion metër kub ujë, pa burime natyrore. Këto njerëz më fjalë. Let viqeni më se pjesa asaj. Unë nuk kuptoj këtë shtetin tim, ku ai kryeministri unë e kam dëgjuar live publikisht para 2 javësh se i ndjek emisionet televizive, i ndjek fort, ku ka thënë me projnat, se kjo qytet proj lusës. Me projnat ne ka thënë nuk do kemi punë. Ato i ka kriju Zoti vetëm për vaditje, jo për hece, se po të shkosh tani, pas një thatësire 4 mujore, nuk ka as 50 litra ujë në sekond. Ku po? Ka 5 litra. As 50 litra, po ta mbledhësh gjithë mali as 50 litra. Pra ju prisni dimrin që të mbushet. Shqyrtëroni me këtë popull që ka qenë 820 familje, aq ka qenë i njësia jonë 820 familje, gjysë e popullsisë së këtij vendi ka hik, ka ngel vetëm mosha ime, që është mosh pensioni, e pak në mua, pak mbi mua. Mos kanë menduar s'ka që duhet ujë këtyre dhe ju a kanë marrë. Ju si s'kët na duhet. Unë quhem Sabri Burreli. Kam 500 metrë, kam 1500 rrënjë tomati, i kumor ke agroblendin vor, edhe 6 për ditë në Burrel, unë pensionisti. I shërbej jo vetëm vetësime, po i shërbej edhe komunitetit. Unë pensionisti. Po, ato tomate nuk i haj vetëm, i han qytetarët e mi. Atëherë ky shtet të menoj për ne, jo të jetë kundër nesh. Respekt, e faleminderit që më dëgjoni. Faleminderit. Atje është bukur për bujtina atje. Atje liçenizi quhet, më tani pak liçenizi, më i madhi, liçenizi a 1900 metra kuota mbi nivelin e detit, ha? Ku i bie atje diku atje lart fare? Gryka. Te gryka atje, ha? Shifën një me bardhë. Poshtë mjeglla për Aty ndër rreth i matit me rrethin e Bulqizës. Atje është bukur për me shku për me nejt atje. Kishte pas bujtina për me ndejt me si thethi. A pike sondës aty, sonda. Si thethi. Më në maj. Unë i tham pa frikë shtetit tim. Le të zbatoj ligjet që kam mirë ato vetë. Atëherë me këtë popull do jenë mirë. Se në të kundër popullin, jo që s'da kënë me vete, pas njerë këtë ujë, s'kam rëta marë, pa në morë shpirtin e. Nuk do merët. Nuk do në morin, pa në morë shpirtin e. Ai, kryeministri që na drejton neve, apo që ka marrë vetbesimin e shumicës së votave të popullit shqiptar. E ka thënë live, e kam dëgjuar para 2 javë. Se shem se e ka thënë. Po e ka thënë. Ne nuk do merremi me ndërtu hecën në përpronja. Edhe këtë quhet përrua. Okej. Për një moment do të dëgjojmë çka ka thënë kryeministri e do rikthehemi sërish. Kjo qeveri ka ndaluar përfundimisht hecet prej kohësh dhe ka bërë një luftë të madhe me leje të dhëna për hece, për të ato lejet e asaj super, ka qenë një fjalë e jashtëzakonshme, mini superfuqi energjetike, i një rrjeti gjakpirësish, njësoj si shushunjat sulmojnë trupin, për t'i thithur ujin bujqve, fermerve, zonave të tëra dhe për t'ja udhëtar shtratin e lumit që disa të prodhonin energji. Kështu që ne kemi mbyllur atë kapitull prej shumë kohësh dhe kemi bërë luftrat mëdha me ata që kishin leje dhe që dilnin rrugëve dhe shisnin lejet për hece. E kemi bërë për të mbrojtur burimet ujore të Republikës Shqipërisë dhe burimet ujore të popullit shqiptar. Nuk e kemi bërë për të ndaluar si përmarrje. Atëherë. Okej. Ose kuptoj thash, unë përdore fjalën Se do kanibal. futet në insert. Kanibali është njeriu që ha njerëz. Ai kanibali, njeriu shpellave. Rrof, faleminderit. Ja. Ne kemi edhe një mulli shekullor këtu. Ai del jashtë funksion. Sa i punon do 200. Keni mulli guri? Si dikur? Është aktiv. Ai do 200 litra ujë që të funksionoj 12 muaj.
Në qoftë se ai merr ai del jashtë loje. Rezervari këtu del jashtë loje, sa Ky i fshatit, që është ky i madhi që keni bërë artificial. mas priu të ujë që të mushet. Ato 75, ato të thoja unë pra. Shkatron çdo gjë, sistemi i vallëtitës tonë nuk ka sistem vallëtitës. Edhe ujë dua të dozim rakinë, dunë patjetër. Ne nuk e kemi vetëm ujë vallëtitës. 12 muaj. Ujë duhet 12 muaj, do pijë, do pijë puna. Fshat punëtor. Me kuptoj. E kemi edhe ujë sanitar tonë. Ujë sanitar për nevojat përditshme. Si mraki, pin lopa, pi delja, pi dhia, ku të shkoj si për tubës marier. Kjo ndiko edhe ke stresi njerëzve, po ti mosh ujë njerëzit i ke bë me stres, i ke çu spital, i ke masharu. Fina dorë, ne lajmë borrët me kamër. Duhet dorë me lau borë, me lau dyshemen. Trebuj ver, pikat më të mëdha të ver. Tani ky impakton edhe ujin e pishëm? Çdo gjë. Patjetër. Liçeta kullorën furnizojnë burimet edhe morin ujin e pishëm poshtë. Ujin e pishëm aty morim ne. Pra përfundimisht ju mbeteni pa. Harrova për ta sqaruar. Pa merak vlla, pa merak, ne jemi të lirë. Me që kom qenë punoj shërbimesh. Po. 75% e burimit nga merret ujë pishëm i Soçëm e ka merret 50 metra nga rrjedha e Projt Lusës. Aty ku të ngeli pa ujë. Ku e dim ne se ai ujë toka nuk pjell ujë. Toka filtro ujë. Ku e dim ne se nga liçeni i Balgjajt e deri ke burimi është 6-7 kilometër. Ke burimi. Po. Ujë në trajt harkore nga që i rrjedh e Lusës, filtrohet ujt edhe ku e dim ne se nuk na shtëror dhe ki ujnë. Patjetër merr damore. Pasi na thotë ky shtrati i kësaj Luse, që duan me na e mor, ku e dim ne se nuk na thotë edhe burimi kryesor i ujit pishëm. Do doja ta mbyllja me një sinkron të një personi që është ekspert i ujrave dhe thot fatkeqësisht ne kemi të dhënat e vitit 1990 të prurjeve, të bazeneve dhe të ujrave. Problemi kryesor kush është? Problemi ne si specialist ekspert të ujit kur merremi me projekte, të dhënat më të besueshme që kemi, i kemi para viteve 90. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Instituti i Hidrometeorologjisë apo institucionet tjera nuk kanë të dhëna të besueshme mbas viteve 90. Rrjeti hidrometeorologjik i Shqipërisë është i mjerueshëm. Pra në bazë të këtyre të dhënave, në Shqipëri bëhen analizat që i jipen dhe heca. Asnjë katrës Po foli ky me pemë, sa ka pas rritë bora dhe gorrika atje. Aty në Balgjaj ku tham unë ku janë liqe akunajor, kjo është 1900 metra lartësi, ka pasur deri 4 metër bor. As nuk bie 40 cm bor. Sot s'ka më. Ka vite me radhë që s'bje bor edhe në mali, këtu jo. Edhe aty s'bje. Bje 5 cm. Atëherë të nderuar miq, do kemi vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare. Do rikthehemi sërish sepse ky vend që jemi nuk ka vetëm problemin thjesht dhe vetëm se po i merret ujë, por është një potencial që po të shfrytëzohet si dhe si duhet, mund të gjenerojë të ardhura jo vetëm për komunitetin e fshatrave të Suçit, por për të gjithë Shqipërinë, pra mund të kthehet si Thethi, si Valbona, si Driloni. Nuk ka det, nuk ka liçen. Liçen të madh si Ohri, ka liçene akullnajore, ka pyje, ka ushqim bio. Ne do flasim në pjesën e dytë për gjithë potencialin që ka ky komunitet, kjo bukuri që ka emrin Kurtari, pra por për gjithë fshatrat e Suçit, me njëherë mbas publicitetit. Rikthehemi miq, ndodhe mes natyrës, mes gjelbërimit në Kurtari. Jemi rikthyer sepse këtu po zhvillohet një betejë mes popullit në një anë dhe një kompanie që ka marrë një licencë nga shteti për të bërë një hec i cili në vetvete do fus gjithë burimin me cilën jeton gjithë kjo krahi, do ta fusë në tub. Dhe pyetja e madhe është çfarë do bëjnë banorët po u futu në tub, sepse kjo zonë nuk është thjesht një zonë banimi, po një zonë tejet prodhuese, nga ku prodhohen të mirat dhe produktet për të mbajtur matin, por jo vetëm, por shkojnë deri në Tiranë. Tani unë do kthehem me banorët, faleminderit që jemi me mua sot. Shëndet që me Smarald Zeneli, nga fshati Kuqilaj, Bashkia Klos. Me çfarë jeton? Me blegtori. Me blegtori.
Sa koke? Kam 2 çuna, Mashallah, ti kesh me jetë. kam në shkollë tu, Aha. edhe nuk kanë dhe fugon për tash të shkolla. As furgon s'ka në? Ja. Është një fugon i linjës fshatit, Aha. edhe ai i merr edhe për tash fëmijët në kam, vin kam. E kuptoj. Pra ti ke mbajt fëmijët tu, nuk i ke çuar në shkollë tjetër? Unë vjet kum bë luftë me drejtorin e shkollës në Klos. Pa keni shkollë këtu ju? Shkolla është aty në Bulgari. Pa. Ato doshin me myll vjet. Atë shkollën ku isha unë pak më parë. Doshin me myll. Edhe siç të thash, është problematike. Dhe tash ne po të na morrin dhe ujin. Ma mirë na morrin dhe shpirtin. Se blektoria, si mu të kena ujë, koti mbat. Sa kokë baktike? Unë kam 50 copë dele. Po? Edhe 4 lo. 4 lo. Po. Ja del dot me to? Ja del dot me to? Po tash si të na morrin dhe ujin, çfarë të bëjmë tune? A thajti, a ardhmja onë është fëmija. Ne kuptoj. Fëmija si mu të kenë ujë, si mu të kesh shkollë, si mu të kesh rrugë, si mu të kesh spital. Po pse spital s'ke? Spitali është në Burrel. Është qendra shëndetësore. Aha. Ajo është kot, godin kot. S'ka njerëz brenda? As i gjo fare. Si asnjë më? As i gjo fare, të vish atje. S'ka infermier? Din shumë mirë. Është kot fare. Edhe ka shkuar kanë bën pa lidhje në kryt lagjes, që nuk hyn as makina, ne nuk kemi rrugë, e kemi ngrit disa herë këtë problem, nuk kemi rrugë me çut vdekmin këtë toka. Që ta dish mirë. Në Varreza. Nuk kemi rrugë me çut vdekmin këtë toka. U bën 2-3 herë, vinë kryetarët e bashkive, erdhe deputeti, do ta bëjmë, edhe hikin. Ama në kush është ai deputet që ju premtoi më? Ma thuaj me emër atë deputet që të premtoi. Ore tashi Agron Mala. Agron Mala ju premtoi, e se bëri? Edhe nuk e bëri. Me tha do ta bëj, ma pa dhënë premtimin që do ta bëj, edhe këtë gjë nuk e bëri. Administratori e di shumë mirë. Ne kemi ujin e pishum, të vishe ta shofësh skandal fare. Keni ujë sjellës? Po e ka ujin e keq. Skandal fare, pin hardhucat, pin gjarpit. Është jashtë kushte njerëzore. Kur s'ke rrugë me çu demin këto ka çfarë? Pra jemi me fat ne këtu që kemi këtë rrugën këtu që kemi. Këtu është shumë mirë. Këtu është gabim me hik. Fshatari është tua gabim me hik. Se s'ke që do t'iron dhe. Ajri pastër. Por tash si të mojnë dhe ujtin, edhe këtu si të mojsh ujtin, se në me këtu i furnizomi, edhe latja ma tjo, me këtu i furnizoj, atje e mojnë, atje lartë. Po si të mojnë ujtin, ma mirë hik. Se s'ke që bërë, qa të bësh? Do rrish tu më shkektirë. Në taj bëjt i rrike ministrit, ta bëjt dorën zemër, ta shofi këtë popull sa është gjinoft. Tani dorën zemër i thamë herën e parë, tani që do i themi ne tani, sepse të zbatoj ligjin si që është. Sa potencial turistik ka në gjykimin tënë? Turista ka sa dush. Vinë, a? Po. Vinë turista? Po si s'vinë turista? Po si vinë, qa bëjnë turista? Shkojnë andej vetëm atje në... Shikin në Malë, në Balgjaj, po? Rinë, vinë andej dhe andej ka ne. Po mirë, në i bujtin atje në fshat, keni? Jo, s'ka bujtin. S'keni? Jo. S'keni se s'keni dash, apo keni pas frikë? S'ka rrugë. Nuk ka rrugë. Si shtaj, fonde ka na shumë, po fonde nuk janë pa. Ja, janë vunë eficiente, të se janë bo vreshta, janë bo bujtinë. Ore, u po s'flas, ide vreshtet e bujtinë, tu po flas në anë rrugore. Investime strukturore. Janë bo, por nuk ka shku ashtu që duhet. I kanë hangër. 3 rrugën bo. Dhe është gjinof, këtë popull ta shofi. Dhe i kushdoj për 3 rrugën bo. Sa gjithë këtë popull është krim. Pse se ftoni një kryeministit, vi këtu ku jam unë, shofi bukurinë. Se ndoshta kthjellohet. Kryeministri nuk ka në herë këtu kene. Asnjëherë në këtë krajine. Asnjëherë. Edi Rama vet, këtu kene. Ka art. Kurdari. Kurdari nuk e di, ndoshta edhe ka art. 2008 ka qenë. Nuk e di. Atëherë t'ja kujtoni. Është gjinof. E po, ju jeni më të lullëzuar se ç'keni qenë 2008, kam përshtypjen. Ju keni shtuar plantacione, ju keni... Ne do punojmë, sa brezi im, do punojmë. Në pas ujë. Në pas të ujë, si kur thotë, në pas të ujë ne do punojmë. Po si na morën dhe ujtin ma mirë. Po nuk ka për ta marrë ujtin, shteti po shkel ligjet e vete që këtë Faleminderit. Faleminderit.
Kur e nisëm fillimin, pamjen, e kapëm edhe bujtinat edhe shtëpijat e gurit, cilat ndodhen pas nesh. Po edhe ca shtëpia të bukura, vila që janë bërë këtu nga 200 milion lek, hedhur siç ishte ajo shtëpia. Domethënë që Gjithë ka ato janë një potencial direkt Ka bërë për kushiri, turizëm. atje ma ta rrinë Angli. Ajo vila e bukur, që ishim është një vilë tjetër. Kështu sa bukur e vila. Anglia ka 26 vjet që rrinë Angli e ka bërë shtëpinë e vjetër. Aha. Gjysh pas të gjyshi. Edhe thot shumë pak thot nuk do ikma në Angli. E ka marrë nusën angleze. Ka ardhur këtu, ha? Këtu. Edhe thot Ai la Anglinë erdhi në Shqipëri. nuk hik. Ka bo me pishin, ka bo shtëpinë. Shpenzoj, boni dhe aty në Luse, boni një grop bula me kalamajt. Se thot është krim thot me hik prej këtu, po si t'na mojnë ujtin. Po nuk ka për ta marrë buzëtin. Shteti që ka Uroj më të mirën që të mos ndodh kur ai. Ashtu siç po thosha, turizmi këtu është i drejt për drejt. Thjesht ka nevojë për pak motivim. Çka ka nevojë për shembull turizmi këtu? Turizmi Përpos e zëm se uji nuk do ndodh kurrë, e marrin të qenë që se po mor uji pastaj gjithë ato diskutimet tona hidhen kosh. Nëse don ta zhvillosh turizmin në Kurdari, drejt për drejt, mjafton që të na bëhet rruga për në mal, edhe shfrytëzo malin 12 muaj të mëdha. Pra duhet rrugë sa kilometra bëhet fjalë? 16, 17, 20 kilometra. 20. 7 kilometra. Por, ama ke mundësi që ta zhvillosh turizmin në 12 muaj të vitit. Edhe ndimër, po edhe gjatë kohëve të tjera. Atje ka sheshe ku mund vendosen bujtina. Gjithçka. Atje është mrekullia vetë, sa që edhe një liçen e ka emrin liçeni i luleve. Sa liçene janë aty? 5? 5 liçene akullajore, por ka edhe liçene më të vogla. Aha. Ke mundësi për shtigje turistike, ke mundësi, kemi edhe pisha tu afër. Aha. Si ai shoh ato pishat atje. Pishat aty. Është nga dorë një para. Ka një mrekulli që mundesh të ndërtosh shtëpia druri. Më të bësh turizëm si dush aty. Atë ajo mrekullim vetë. Pra ti mendon që duhet vetëm një rrugë, duhet edhe energji elektrike, ëh, duhen. Është energjia edhe atje. Mjafton rruga dhe pas rrugës besoj edhe ajo çfarë unë mendoj për në 10 vitet e ardhshme, mendoj që shumë shtëpia pritet të hapen. Me hapjen e rrugës Arbrit, shumë nga banorët e kësaj krahine të cilët kanë migruar dhe kanë shkuar në Tiranë, po rikthehen. Dhe ato jam shumë i bindur se do investojnë. Do investojnë në shtëpia pritse. Ndoshta bujtina nuk kemi mundësi gjithë me hap. Ju më shtëpia pritse, Airbnb. Po, Airbnb kemi kullat, cilat i kemi të trashëguar nga gjyshërit tanë dhe mundemi nga një dhomë, nga 2 dhoma. Po, shumë bukur, super. Ta shej kamerën ky shtëpia përballë, an 16 dhoma. Kjo mund as gjysa këtu nuk i hyn punën e familjarit. Ajo mund të bëhet shumë shtëpi. Ajo atje, 4-4. Kjo 4-4 këtu. E reja. E madhe këtu. Kjo 4-4 mund të bëhet shumë mirë kjo shtëpi për icë kjo. Ajo është për hotel fare. Aty janë 16 dhoma, 16 dhoma. Edhe ajo shtëpi e Edhe ajo shtëpi e bukur atje. Gjitha shtëpitë bukura janë këtu. Ka dhe shtëpia të vjetra, po ka dhe shtëpia që bëjnë nga 100 ca milionë. Kjo mund të bëhet shtëpi për icë shumë mirë. Unë mendoj se turistët kanë më shumë për shtëpiat e gurit. Po pra, po sa objekte guri keni ju? Keni objekte? Ka objekte guri. Kulla guri besoj 500 metra, 30 shtëpia. 500 metra linear. Këtu janë kullat e Allamanit, kullat 300 vjeçare. Kullat e Allamanit quhen. Po? Janë kulla rreth 300 vjeçare. Ato duhen rekonstruksion, murat e atyre nuk kanë lujt se janë 70 cm të gjera. Janë punuar nga mjeshtra Gollubordas, vetëm çatia çalon edhe ata mund të bëhen shumë mirë, eficiente. Pra ato kanë status muzeal, 300 vjet duhet ketë status muzeal. E kanë status, e kanë. E kanë vendor tek ajo? Jo, është rekonstruksuar një herë. Për sa i përket ti, a keni bënë një plan sa ashtu? Me sa di unë, ne nuk kemi bënë se me sa di unë në gjithë bashki, që projekt përfitu janë mos gaboj edhe 25 shtëpia guri do të fitojnë nga projektet e qeverisë. Po nuk do të thotë që vetëm e prit nga projektet e qeverisë. E kuptoj. Ne mund t'i bëjmë vetë, po për vetë resurset që ka fshati,
për vetë resurset që ka fshati, për vetë edhe zhvillimi që ato morë, a e kupton se është bën mediatika, po ajo shumë shpejta është bë. Edhe tham që çdo kush e ka mundësi mi prit 5-6 turist. Ndoshta edhe nga ky zgjim që është bërë në mediat sociale që kanë kap bukuri, të cilat nuk është e nevojshme që ne t'i themi, thjesht mjafto syri dhe percepton direkt. Po ju duhet i bëni paketa video, qoftë edhe me të ardhurat tuaja, qoftë edhe me ndihmën e bashkisë, ti reklamoni në YouTube, se dhe ky emisioni vetvete nuk reket vetëm të sjell vetëm problematikën e ujit. Diskutohet ajo është kryesore që na sjell në fshat. Por ne duhet të shohim dhe potencialin që mos ikin shqiptar nga Shqipëria. Ky është thelbi i emisionit, për të kuptuar pse ikin njerëzit. A ka mundësi shqiptar të rrinë në Shqipëri se ky vend ka mbajt 5 milion vet, 4 milion vet. Si u ka ta ndisën në Vlladiku, është të bën një plan, ashtu për të algoritmat ashtu edhe ato bosh fort me këtë problem. Me kuptoj. Për Balgjajnë e për to. Uroj më të mirë. Është bashkëpunim me një shoqat holandeze me Sadiun për uroj më të mirën pra në këtë drejtim. Inshallah. Ta dëgjojmë pak arsimtarin, a? Se të mbaj mend nga hera tjetër. Profesorin. Profesor, çfarë po ndodh? Gjëra për mirë, si po shkojnë gjërat? Atëherë me thënë drejtën ka 2 muaj e ca, ka 2 muaj e 10 ditë që fatikisht është mirë, sepse është një lloj zgjimi dhe një lloj mësimi, si thon. Të paktën për veten tonë, para dhe për gjithë Shqipërinë, sepse është puna e heceve nuk është se është masive. Po jam me zona të veçanta, për shembull në Vlorë me radhë. Çështja është që po e morën nga Balgjaj. Këto nuk i prek në të parë, po unë të prek aty zhvillohet për shembull e zëm rugby, zhvillohet ka vend për kuaj, hipizëm, ka vend për alpinizëm, për dimër, për ski, janë vendet ka vende kështu për golf. Kupton çfarë? Po, për golf do bie të kesh fusha. Po, ka vend për golf. Le këto fusha voleybolli se të janë thjeshta për tu edhe pjesa tjetër. Po i prek ato para që janë duke sikur s'bën, Balgjaj i ofron me fjalë. Shkurt, Balgjaj kthehet në kuror. Kthehet në kuror. Që do thotë i përmban gjitha vrimtarit për njeriu kur shkon. Kupton sepse tjetri shkon, rrin, do bëj një lojë golf për shembull. Po Balgjaj ka status të mbrojtur? Jo, tash po mos më duri. Jo ta dëgjojmë, prit. E di pse ta bëj këtë pyetje sepse nëse ka status, duhet heq statusi pa të bëhet ndërtime. Nuk ka status të mbrojtur? Ajo bukuria atje? Jo, unë për ato elemente që investitori, tash me thënë drejtën, në Balgjaj do një investitor të madh, me thënë drejtën. Pse the Valvora nuk e pa të madh. Sepse po të mendosh gjithë këto ventari për turistin edhe për shqiptarët, nuk ka lidhje vetëm turisti. Atëherë duhen bë këto pra, këto lojra, lojra këtu se janë, nuk është se. E kuptoj. Edhe faktikisht e kthehet një kuror shumë të mirë, por realisht të paktën rruga duhet, s'ka rëndësi, me fjalë bëhet kanalizimet edhe shtrimi, nuk është se po e kërkojmë me asfalt. Se tash asfalti ndoshta vjen më vonë. Tash me thënë drejtë i bëj thirrje kryeministit dhe i vizitorët ndaj ka sa dush Shqipëria. Ka. Edhe ti hedhin syt pak ka Balgjaj se nuk do zhgënjehen, e kupton, nuk është puna me i bë thirrje kot se do t'i shohim edhe do pse na the, e kupton? Pra nëse do vi një vizor i madh, me fjalë zose të zhgënjehet, pra ta prekë atje. Ju e doni investitorin edhe në krahun tuaj, se po erdhi ai s'do lejoj të merret ujë. Sa i s'do lejoj që të merret ujë, sepse ai do ketë njëjtin interes me ju. Jo, ka një gjë me fjalë. Ideja është këtu që uji, pra ai që investon lart, plas ke liçenit, pra aty ai investitori i do liçenit mush plotë me radhë, por nuk lejon pra kjo sekretin për mua. Nuk lejon që të bën hecet poshtë. Pra kjo është një paraprit për mendimin tim dhe duhet urgjent bëhet kjo gjë. Po pra, e doni si aleat tuaj, pra doni një investim të madh atje që përfundimisht të mos preket më uji në mos ka. Pra është plus sepse investori i madh me fjalë i bie që të
të presi Maqedonas, ke parasysh nga rruga e Armës dhe nga Bullgar, më kupton investitorët e mëdhenj është thik me dy presa, se këta tanë të mëdhenjt kemi parë që janë edhe pak të babzitur dhe hapen edhe dëmtojnë më shumë edhe se të vegjlit për atë punë, po. Nisë, unë thash investitorët të vegjë që janë të rregull, tash nuk konsiderojmë ato, nuk konsiderojmë minuset. Për sa i përket asaj, është e parë në dijenin time është bërë një kërkesë nga kjo shoqata holandeze, nga urajlusës e deri në Balgjaj, të quhet park natyror. Park natyror për ta marrë ashtu edhe me sa besoj me sa kam dieni në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Bashkiak do të hidhet ky mendim. Kjo është një nisje e mbarë. Nga urajlusës e deri në po dëgjoj, po të bëhet kjo do automatikisht e ndalon atë të marrë ujin e një zone të mbrojtur. E ndalon, pra ne tham që e ndalon. Jo, nuk është park natyror. Jo zonë mbrojtur, park natyror. Edhe park natyror, po u bë park rekreacioni nuk lejohet më të mëdha. Nuk lejohet gjithashtu. Edhe është në mbledhjen e ardhshme të Këshillit. Mirë, ai si je. Mirë, i fort. Po. Pra, kjo është pjesa e Balgjajt, tash me thënë drejtën është para 10 ditësh bërë dhe një deklaratë nga kryeministri, është deklaratë publike. Po, e dëgjom atë të kryeministrit. Pra që është me peshë, nuk është kështu sa për kaluar radhën. Po, kryeministri duhet ta kuptojë që fjalët e tij duhen të përkthehen në vepra thënëse të ri. Atëherë, ka bërë deklaratë publike. Rasti jo nuk është rasti i parë në Shqipëri, me një vendim për 3 raste e zem ose 4, tash nuk jam ekspert i hecëve në Shqipëri, por edhe me një vendim dhe të paktën bëhet si shembull. Nuk është problem se puna e letrave edhe qarkullohen dhe rregullohen. E kuptoj. Pra, puna e ujit nuk rregullohet, por letrat rregullohen. Duhen pak kohë dhe rregullohen. E ka ndërprer punën apo se ka ndërprer? E ka ndërprer. E ka ndërprer. Pas emisionit. Pas emisionit atë ditë nuk u bë më. E ka ndërprer. Tash ideja është mirë, që ta mbyll. Ai vetë nuk po punon. Që ta jo. Ajo rreth me punuar. Se është përpjekur, ë? Po përpjekur. Na ka prunë nga dimra. Na ka prunë nga mos e kemi punuar. Atje ai nuk do të punojë, jo. Ne sikur me fitoj gjigjen. Ore, këto ato na jo. Ja do të thonë. Do ma shkëta bojtja, boj balkona kolës në klos. Ta bëj në klos. Ta mbyllun të shëpo. Po? Atje t'ja boj. Se i ka pak 2020-ën. Kjo këmisha ime. Nuk të ja pyj. Do të la mori ujtë e ne. Ata e di Roma da bi grupën e pushkëtarit të vrasën e si popull. E di Roma u shqetsu për një polis që uzumi kamarjere tje. Jo për 5 qatra. Tu. Merë njës, qoke deka, shkoke bashkia. Valbora në del me taku shokët, pikne vapës në kuj hymë me forës mena. Ate o presim kësalla. Shko në rata dytë, nuk ka këtu. Herën e dytë nuk u priti, ja? Priti. Jo, një herë doli se bët presion e hytë fuqishëm. E di se ka filmuar. Qa pohet? E di sa të isha, unë isha dëshmitar, i pash vetë. Qa pohet? Shku thot jam me ju, popë nuk e paso. Se e mërëm të kuaj në lumat dita. Hajde këtu me ne e. Sërë, e ka mërun. Nuk erë. Da si puna tit. Gjume kure shedërë. Male që pre pyet. Pyet e bishin. Mali është këtë ru. Për lera kromi. Për lera kromi. Shkesh i mal për lera kromi është nur. E po që zez. I ka dhonë firma Tinës. Shkoj tjeti Lutbani. Shkoj me ujtë. Me ujtë për lavatrice a gje. Janë 2 fabrikat, lavatrice a gje. Oho, janë tur gjithë bukurive tuaja. Kap qatë kapësh. Kjo pike puni kjo unë që në karë. Në karë ma tu, shbama. Në ka në strofë, thot ati. Faleminderit, ja kalojmë edhe xhaxhit se na erdhi tani në fund. Ha? Do flasim? Babe, sa vjeç je ti? 73. Më keq e ke parë ndonjëherë veten? Jo, nuk ka si të shqipet ma keq ma. Sepse veç kur pranojmë vdekjen, atëherë nuk e shohim se kjo vdekja. Kjo është vdekja, kjo turp për Valbona Këllën, e kom dhe Mikesh.
Fare, Tani Valbona qa faj ka këtu në këtë mes? faj ka pse s'di ke populli. Ai që nuk bëhet bashkë me ju. Si që ka arki, ja. Kjo e ri, Jo këta e keni trim ju? kjo e ri, Këta e keni trim? ky parashiko karrierën e vet, edhe mund të shmanke. Po ja ta dëgjoj. Nuk e diet sa më kujdes. Aha. Valbona Kola ka bërë rinovimin e kontratës në kundërshtim me ligjin. Rinovimin. Po ajo tha jo, nuk e kam rinovuar. Por kjo pa una lu komplet deske Valbona, është qysh nalt. Se i thonë 3 muaj që lufto fshati me këtë punë, pse e di Rama se pas ka morë vesh akoma? Mësë nej, për mu tani këtu në është të më t'jem gabim. Shkuptim ka të visht pysish popullin atë të mori më ujnë. Kjo s'du t'jetë në ligjë. Një. E dyta, shkuptim ka të banë gjyqë. Qërë gjyqë o kjo? Shka këmi fare? Kjo, o mere ujnë, edhe mos e pyet popullin, mere policinë e ushtërinë tu, ose i thuj, nuk ka të nërtu heset. Unë e kaleva, po se që bëhat me brezi, me i fshat me gjithë resurset, edhe ka që kisha. Me pyet popullin, atë të vrasat, atë të legja. Ajo është drejt pensionit. Si po me të vrama? Do t'ishe shumë ma mirë, edhe në rast se mund t'a hiqin, kuptohet. Ore, zonja tha, unë do jem me ju. Jo. Të paktën në takime dëgjova vetë, që tha jam me ju. Unë e di që Kudaria është ambari që mban flos, mban buvet, mban buqis, të më gjërë, por që u kam thonë që në krye të kohës që jam kryetare bashkie por interesat e të gjithë komunitetit dhe jo interesat personale të dikujt. Ndaj dhe t'jem në kramin tuaj, pa diskutim, ashtu si unë jam mësuar punoj edhe në profesionin tim si mjeket që kam qenë gjithmonë në shërbim të komunitetit, jam në shërbim edhe si kryetare bashkie dhe vazhdimisht do më keni në krah për gjithçka që ju përnohet. Tani në gjyq, a do ta keni zonjën në krah? Kryetarin e bashkisë? Ma mire din këto, se unë një herë kom qenë në mbledhjen e përgjithshme të fshatit. Nuk do ta keni. Ma mire din këto, po nuk marrë gjë. 100% që jo. Jo, se kemi. Jo. O zoti, Kamila, erë deputetët nuk e njësham bët atë demokratikës. Kur na futën çunat në burg, shkun të gjithë këtë dega. Po? Ma në lej mu makinë ke kama. Ja t'javë që... Po? Po, i thashu, kam ne për një gjip. Kishtu i ka hanë dite. Na ke ishe i këtruni. Nuk lushim edhe policia na provokoj, një mastar gjok. Atje që ndodhi, që pristi djem që t'i nxirrit nga policia. E di se kam ato pamje. Mastar gjoka, kape një qunë gjë, futa me në i thashun, hape portën se krejt brena të hymë në ne. S'do t'na bëj gjithë ne, dega? Qa do n'na bëj? S'ka sh'na bëj. Rajoni se dega ka qenë emërtimi e kohës Xhaxhit, kështu që na kujtove atë kohë, na e sonë në memorie. Si duhet. Po Xhaxhi që ta mamë, se t'jenë për ta bë këta di forsat politike, dash liqenin këtu, dash kanal në klës, nuk e bojnë. Nuk e bojnë sak. Pse ka qenë më i mirë ai dje se sa këta sak? Për ne, për qitë popull, liqenin e boni Xhaxhi math. I sajt e shajnë, dikush. E ne kanal në klësit. Qajon që e kap kanali klëshë që ja vejnë një lullë ati. Se gjenë për të bëk ta dy forsat politike në bënë esteherë. Ta mënojnë për të vjetë. 2 kilometra rrugë. Më thot a kënë male mu. 5 vjetë. Më suq, qënor nuk i thak shumë publik, tha qënorin qënoris. Që i qënojt, përljaj pushkën, ta përljaj aj pushkën, se ati ja këmë të më votën. Shumë vërtet. Ajo dha prantime, pëse s'gje? E murëm ku gjithë qulat burë. Sa nuk erë? Nuk erdhi, jo? Nuk erdhi. As deputeti, as kryetari Ja se ka ardhë, ata s'mund t'ja mëj. Ata nuk në kanë ndihmuar. Eri takim, po ku e murëm ku në hinë qunat bëjna, se... Po, aty e kom njoftuar dhe në kanë ndihmuar. A 2 vite? Po si më da mu suq. Qënorit, marë pushën, atë baje me donë. Vite daj, sa ati i këmë da më bo. Faleminderit për këtë bisedë. Kush ka për të shtuar diçka? Keni përshtuar? Okej. Unë edhe njëherë do i bashkohem zërit të qytetarëve, zërit të banorëve, sepse ky emision këtë mision ka. Për qenë zëri i popullit. Pa dallim politik dhe në mbrojtje të pasurisë
të trashëgimisë, të natyrës, vërini çfarë do lloj emri. Ky është emisioni Fol që bëhet në popull dhe përçon zërat e popullit pa filtra, pa censurë. Kryeministri, ja kemi çuar me mesazh herën e parë përmes banorëve, asnjëherë unë si gazetar, unë thjesht u bashkojmë zërit, sërish banorët i çojnë një mesazh, mos e vrit këtë bukuri, mos na largon nga Shqipëria. Ky është emisioni nga Kurdaria miq, emisioni i radhës do jetë kuptohet një vend tjetër Shqipërisë, ka gjithmonë shqiptar në hall, në probleme, duan flasin, duan dëgjohen, ndoshta s'kan pas dritare ku me fol. Këtë rradhë e kanë. Është emisioni Fol. Deri atëherë kalofshi sa më mirë.